Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje të dashur shikues, dëgjues të nderuar të radio televizionit online Drita e Kuranit. Si gjithmonë, falënderimet tona shkojnë për Allahun e madhëruar, i cili është një dhe vetëm. Salavatet tona ja dërgojnë profetit Muhammed, familjes së tij të pastër, shokëve të tij të zgjedhur dhe të gjithë pasuesve të rrugës së tij deri ditën e fundit. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të gjithë të dërguarit e tij që qoftë lavdëruar. Shikues, dëgjues të nderuar, ju përshëndes të gjithë në përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Duke u mbështetur fort tek hadithet e profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, si dhe ajetet e Kuranit famlar të cilin e ftojnë njeriu besimtar në veçantë dhe të gjithë njerëzit në përgjithësi për urdhrimin për të mirë dhe ndalimin nga e keqja, sot kam përzitur të trajtoj një temë e cila na prek gjithkënd. Prek familjen në radhë të parë, prek njerëzit në përgjithësi dhe prek të vegjëlit tanë. Është pikërisht tema homoseksualizmi, një gjuna e madh. Këtë temë nuk e kam pakapur pa qëllim, por duke parë çfarë ndodh në përbot dhe veçanërisht edhe në Shqipëri, neve shohim gjëra të cilat janë të pakëndshme për çdo kënd. Pra është një temë e cila nuk e prekon, por ka prekur Zoti i Madhëruar në Kur'anin e Kerim, dhe është një profet i ardhur për një popull të tërë që u dënua pikërisht për këtë lloj fakti. Do të sjell një temë argumente shkencore, pse është cilësuar homoseksualizmi një gjuna e madhe në Kur'an dhe çfarë thonë shkencëtarët dhe studiuesit rreth këtij fenomeni kaq negativ. Për më shumë, ju ftoj të më ndiqni hapasapi. Profeti Lut jetonte në një vend ku populli i tij bënte marrëdhënie të jashtëligjshme seksuale. Ai i këshillonte ata të mos bënin marrëdhënie të jashtëligjshme seksuale, por ata nuk e pranonin këshillin. Kështu, e vendosi të largohej nga ata dhe të adhuronte Allahun e gjithfuqishëm. Atëherë, Allahu e zgjodhi atë profet për ata njerëz, t'i urdhëronte të bindeshin Allahut dhe të adhuronin Allahun, që është i vetmi Zot. Allahu i madhëruar në Kur'anin Kerim thot: Bismillahirrahmanirrahim. Dhe kujtoni Lutin, kur ai i tha popullit të tij: apo bëni gjuna të madh, që nuk ka bërë as kush para jush në botë, as njerëz dhe as gjind, lexojmë në surën Araf në ajetin 80. Gjunahu i madh që po bënin ata njerëz ishte se bënin marrëdhënie seksuale njëri me tjetrin, burr me burr dhe grua me grua, që sot quhet homoseksualizëm. Dhe ata nuk pranonin të bisedonin me të, madje as ta dëgjonin, dhe përgjigjja e tyre ishte e njëjtë sa herë që ai ftonte të besonin siç thot Allahu i madhëruar. Dhe populli i tij nuk jepte asnjë përgjigje përveç se kaq. Ata thonin: i dëboni ata nga qyteti juaj. Këta janë vërtet njerëz që duan të jenë të pastër dhe të të lirë nga gjunahet. Lexojmë surën Araf në ajetin 82. Dhe çfarë ndodhi? Allahu i dërgoi atij disa njerëz si mysafirë. Ata nuk ishin njerëz, por melek. Banorët e dinin se do të vinin disa njerëz të mirë, prandaj vendosën të bënin marrëdhënie seksuale me ta. Por kur erdhën, melekët e than profetit të Lut atë që Allahu na e thot në Kur'anin Kerim. Ata të dërguarit than: o Lut, vërtet ne jemi të dërguarit e Zotit tënd. Ata nuk do të të arrijnë ty. Tani largu me familjen tuaj gjatë një pjesët e natës, dhe asnjë nga ju të mos ta kthej kokën prapa, dhe gruaja jote do të mbetet prapa. Vërtet, ndëshkimi që do të vuajnë ata, do të vuaj ajo. Vërtet, mëngjesi është koha e caktuar për ta. A nuk është mëngjesi afër, lexojmë në surën Hud, në ajetin 81. Profeti Lut ju përgjigj me njëherë Allahut dhe mori rrugën për t'u larguar nga vendi i tij bashkë me familjen. Dhe kur ishin jashtë dëmbanimit të tyre, Allahu i plot fuqishëm zbriti ndëshkimin e tij mbi banorët, po ashtu edhe mbi gruan e Lutit, sepse edhe ajo bënte homoseksualizëm si njerëzit e tjerë.
Dëshkimi i Allahut qen shirat e gurëve mbi ata njerëz. Gruaja Lutit nuk u bind urdhrit të Allahut. Ajo u kthye për të parë çfarë po ndodhte dhe u gëdit nga një gurë të vdiq. Allahu i madhëruar e përshkruan këtë skenë kështu kur thotë: "Dhe ne i shpëtuam atë dhe familjen e tij, përveç së shoqës. Ai ishte nga ata që mbetën prapa dhe në lëshuan mbi ta një rrebesh gurësh." Atëherë, shihni se cili që e fundi mujrimoneve, pra keqbërësve, politeistëve dhe mëkatarëve, e gjënë në sura në Araf, në ajetin 83-84. Çrregullimet psikologjike janë pasojë e homoseksualizmit, kështu e kanë cilësuar shkencëtarët. Shkencëtarët kanë rënë se lënda e bardhë është me pakisë në trurin e homoseksualeve. Lënda e bardhë është indi përmes të cilit impulsët, pra mesazhet, kanë ndërmjet zonave të ndryshme të lëndës së hirt brenda sistemit nervor. Kështu, truri i njerëzve që vuan nga ky pakësim bëhet i paaftë për të bërë bashkëndrimin ndërmjet qelizave dhe si pasojë homoseksuali preket nga dementia apo Alzheimer. Pakësimi i lëndës së bardhë shkakton një çrregullim shumë të madh në mekanizmin e punës së trurit, kështu që homoseksualet nuk janë në gjendje të marrin vendime të duhura dhe pritet të jenë agresiv. Ata preken gjithashtu nga shumë sëmundje psikologjike, si në rastin e një të verbri që nuk di çfarë të bëjë. Për njerëzit e Lutit, Allahu i madhëruar thotë: "Vërtet, ata shkojnë tutje të hu, verbërisht në dejjen e tyre të egër." Lexojmë në surën Hijr në ajetin 72. Në shumë vende perëndimore, por edhe në përbot, është zakonshme të shohësh burra që jetojnë me burra dhe gra që jetojnë me gra si bashkëshort. Statistikat e sotme tregojnë se dhuna është 18 herë më e madhe se njerëzit të njerëzit homoseksual. Dhuna të njerëzit heteroseksual është më pakët se të ta. Statistikat vërtetojnë gjithashtu se marrëdhëniet midis homoseksualeve nuk vazhdojnë më shumë se 2 ose 3 vjet, çka tregon se çdo veprim që bëhet kundër asaj që ka përcaktuar Allahu i madhëruar nuk vazhdon e nuk ka fryt. Sida është pasojë marrëdhënieve të jashtëligjshme seksuale. Sida është sëmundje e sistemit imunitar të njeriu që shkakton nga virusi pamjaftueshëm imunitar të njeriu, pra HIV. Kjo sëmundje humb në mënyrë progresive efektshmërinë e sistemit imunitar dhe e bën njeriu të prekshëm ndaj infeksioneve dhe tumoreve të mundshme. HIV transmetohet nëpërmjet marrëdhënieve seksuale anale, vaginale, orale dhe transmisionit të gjakut. Tani, SIDA është sëmundje pandemike. Në vitin 2007, llogaritet se 33.2 milion njerëz jetonin me sëmundje botërore dhe SIDA ka vrarë rreth 2.1 milion njerëz, përfshirë 330.000 fëmijë. Megjithëse trajtimet për SIDA-n dhe HIV-in mund të ngadalësojnë përparimin e sëmundjes aktualisht, nuk ka asnjë vaksin ose kurim. Shkencëtarët thonë se për arsye të vështirë të trajtimin e infeksionit HIV, pra ndalimi i infeksionit është synim themelor në kontrollin e sëmundjes pandemike SIDA me organizatat shëndetësore që promovojnë seks të sigurt si një përpjekje për të ngadalësuar përhapjen e virusit. Në një kërkim shkencor të votuar kohët e fundit, shkencëtarët kanë zbuluar një lloj të ri bakteri që quhet MRSA. Pra, MRSA përfaqëson stafilokokun aureus, që është rezistent ndaj miticilinës, por është pamjaftueshëm për çdo lloj bakteri stafilokok, që është rezistent ndaj një ose më shumë antibiotikeve të zakonshëm. Shkencëtarët besojnë se MRSA-ja mund të shkaktojë sindromën respirator akut, shumë të rënd. Kjo lloj bakteri mund të gjendë gjithashtu aty ku banojnë homoseksualet, si për shembull në San Francisco në Shtetet e Bashkuara. Ata shtojnë gjithashtu se përqindja e njerëzve të infektuar me MRSA te burrat homoseksual është 13 herë më e madhe se te burrat heteroseksual. Mjekët thonë se 20 vjet më parë klinicistët
filluan të vinin re atë që do të quaj sindromi i zorëve të homoseksualit, një koleksion ankesash me zorët që shqetësojnë vazhdimisht burrat homoseksual. Shumë nga këto sëmundje vijnë nga infeksioni me bakteret fekale pas marrëdhënieve seksuale anale. Edhe disa çifte heteroseksual nga 5-27% me marrëdhënie seksuale anale, edhe ata janë të rrezikuar. Homoseksualizmi dhe pastërtia ne ta shohim tashmë dhe çfarë thot Kurani dhe si e lidhin shkencëtarët. Shkencëtarët pohojnë se homoseksualizmi bashkëndimon për transfernimin e viruseve dhe të baktereve ndërmjet homoseksualeve. Prandaj, profeti Lut, pa qezot të qoftë mbi të, dhe familje e tij, ishin të dhënë shumë pas pastërtisë dhe pjake dhe qëndronin larg njerëzve homoseksual, si që thot Allah madhëruar në Kuran. Dhe përgjigja e popullit të tij ishte, i përzini ata nga qyteti juaj, këtë janë vërtet njerëz që duan të jenë të pastër dhe të të lirë, lexo në surën Araf, në ajetin 82. A nuk është ky ajet një argument se homoseksualizmi është kundër pastërtisë? Sot, mjekët u thonë njerëzve të lanë pas çdo marrëdhënie seksuale. Në Islam, Allahu i gjithëfuqish na urdhëron të lanë pas marrëdhënieve seksuale. Njeriu nuk mund ta falë namazin pa qenë i larë. Allahu thotë, në qoftë se jeni xhunup, pastrohuni, edhe në surën Hajde, në ajetin 6. Rruga e Allahut. Allahu i gjithëfuqishëm e ndëshkon këto që i bën këto mëkate. Allahu thotë në Kur'an, dhe ne i përmbysëm qytetet e Sodomit në Palestinë dhe u lëshuam rrëvesh gurësh prej barkëve të pjekur, edhe në surën Hijr, në ajetin 74. Kjo është rruga e Allahut që kur nuk do të ndryshojë. Ajo që ndodhe me popullin e Lutit pa që e Zotit qoftë mbi të, ndodhe me pas në popullin e Pompejit. Pompeji ishte një qytet i vjetër romak, ku jetohi në një luks të madh. Zoti i dha popull të këtij qyteti shumë mirësi, në dekorat shumë të mëdha, shumë shira dhe shumë burime natyrore. Por njerëzit e atij qyteti bënin marrëdhënie të jashtëligjshme seksuale dhe homoseksualizëm dhe krenoheshin me këtë. Ata bënin dhe piktura pornografike në mure për para të gjithë njerëzve. Studiuesit mendojnë se pornografia ka filluar në këtë qytet të shturur. Një ditë, populli Pompejit po feston të ditën e perëndeshjes së zjarrit, por pa pritur, dhe pas një lloj paralajmërimi, ndodhi një shpërthim vulkanik, që nxorri shumë laf, njerëzit u përpoqën të shpëtonin, por të gjithë u vranë me njëherë, qyteti u shtuk dhe trupat e tyre mbuluan me laf. Pas shumë vjetësh, këta trupat të mbuluar me laf ishin kthyer në shkëmbin të fosilifisuar. Pra Allah thotë, dhe ne i zumë ato në befasi, kur ata nuk dinin asgjë. Lexojmë në surën Araf, në ajetin 95. Skena ndëshimi. Një fotë e vërtetë një banori të Pompejit, trupi kthyer në shkëmb të fosilizuar. Pra ky ndëshkim është në këtë botë, kurse në botën tjetër është shumë më madh dhe i përhershëm. Allahu i madhëruar thotë në Kur'an, kështu është për blejnë në atë që është këtë kufit, do me thënë që bënë gjunahë të me dha, që nuk i bindet Allahut, që nuk beson të dërguarit e ti dhe librat të ti, dhe nuk beson në ajetet argumentet e Zotit të ti. Dhe ndëshkimi në jetën tjetër është shumë më jashtë për dhe shumë më gjatë. Dhe në surat Tohe, në ajetin 127. Një tjetër trup që Allahu dëshiron të atërgoj të gjithë njerëzëve, ta shohin se çfarë ka ndodhur me ata keqëbërës. Vërtet, thot Allahu, a që ndodhe me njerëzë atë qyteti është krejt e njëjtë majtë dhe me poshtë me cilë thot. Dhe, kur ata e harruan paralajmërimin që patën bërë, në hapon porta të të gjitha të këqia, të gjitha kënaqësive më fal, dhe sa më nëmes të kënaqësisë të dyre, krejt pa pritur, ne i thirëm ata të japë në dobari, kur që të shokësh, ata o gjutën e dëshprim, nga keqëbërësit pjesa e fundit e mbetur këput, dhe të gjitha lavdërimet dhe falendrimet e për Allahun, Zotin e botëve, në të në surën e nam, në e 24-25. Më në fund të lexojmë këto ajete elokuente që na e thon një histori të tërë vetëm me pak fjalë ku Allah më dhëruar thotë:
Populli i Lutit, që banonte në qytetin e Sodomit në Palestinë, i mohonte të dërguarit, dhe vëllai i tyre, Luti u thoshte atyre, a nuk e keni frikë Allah dhe nuk i bindeni atij? Pa dyshim, unë jam i dërguar i vërtet për ju, prandaj, keni frikë Allah, bëni detyrën tuaj ndaj tij dhe binduni mua. Nuk kërkoj asnjë shpërblim nga ju për këtë, shpërblimi im është vetëm nga Zoti i botëve. Nga të gjitha krijesat në botë, ato të afroni me shkujve dhe të dini ato që Allah ka krijuar për ju, që të jenë prehja juaj. Vërtet, ju jeni popull keqbërës. Ata thonë, në qoftë se ti nuk të rrigjesh o Lut, ti do të jesh nga ata që do të dëbohesh. Ai tha, unë jam vërtet nga ata që urrejnë me zemërim të madh veprimin tuaj keqbërës, homoseksualizmin. O Zoti im, më shpëto mua dhe familjen time nga ajo që bëjnë ata, dhe ne shpëto atë dhe familjen e ti përveç se një plake, pra e shoqeti, me të tjerë që mbeten prapa. Pastaj, ne shkaktëruam krejt së krejti ata. Ne lëshuam mbi ta një rrebesh burrësh, dhe sa i rënë që rrebeshin mbi ata, që u paralajmëruan, por nuk ia vun veshin. Vërtet, në këtë ka një argument, por shumica e tyre nuk besojnë. Dhe padyshim Zoti juaj është ai i madhëruari në fuqi, më i mëshirshmi. Lexojmë surën Shuara, ajetet 160 deri te ajeti 175. Do t'i kërkoja shumë ndjesë për emocionet, por është vërtet një temë që e kam ndjerë jashtëzakonisht shumë duke parë në situatën në të cilën ndodhem, duke parë dhe çfarë thotë Zoti i madhëruar për ata që u ndeshuan pikërisht për këtë lloj vepre të shëmtuara. Dhe le të bëjmë pyetje vetes, ku ndodhemi ne? Çfarë urdhërojmë? A përpiqemi për ta drejtuar familjen tonë në rrugën e drejtë, për t'i kshuar fëmijët tanë se ku duhet të jenë? Çfarë dënimesh na gjejnë nëse ne nuk të rriqemi? Përveç atyre që thotë Zoti i madhëruar në Kur'an, por edhe shkencëtarët dhe studiuesit, mjekët dhe të gjithë ata që studiojnë këtë fenomen të çuditshëm, hedhin dritë mbi atë që ne duhet ta ruajmë veten, familjen tonë nga ky shkatërrim i madh i cili quhet homoseksualizëm. Të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar, duke shpresuar që vërtet të përpiqemi ashtu si që përmenda në fillim urdhërimin për të mirë dhe ndalimin nga e keqja, qoftë nëse nuk bëjmë veprat më dha, paktën me fjalë dhe duke përpjekur sa më shumë për të ndihmuar familjen dhe veten tonë, do Zoti të na ruaj nga kjo e keqje e madhe, të cilën dit pas dite po bëhet virale kudo. Ju falenderoj shumë që qëndruat me ne dhe ju përshëndes në përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, begatia dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Minuta kofshin.